Një helikopter tip Apache i forcave ushtarake greke ka rënë në linjet e Alkilikis në Greqi rreth 150 km larg Selanikut gjatë lojës ushtarake Sarisa 2016 që ka nisur mëngjesin e sotëm në këtë zonë. Sipas burimeve të Ministrisë Greke të Mbrojtjes, pilotët u munduan të kryejnë ulje emergjente, por helikopteri ra në det në gjirin Orfanu. Arsyet e aksidentit ende nuk bëhen të ditura dhe nuk konfirmohet nëse ka patur një defekt teknik apo jo. Dy pilotët u shpëtuan nga forcat e marinës detare dhe u dërguan në spitalin ushtarak të Selanikut. Ky është helikopteri i dytë që rrëzohet brenda aktiviteti në Greqi.